E tash do të vazhdojmë me bisedën e dytë. Thash edhe në fillim të emisionit që jemi shumë të lumtur, shumë krenar kur raportojmë për sukseset e artistëve kosovar. Në fillim raportuam për Petrita Lilajin dhe hapjen e ekspozitës së tij të parë personale në një nga muzetë më të mëdhenj në botë në Madrid, ndërkohë që tani do të flasim për një film i cili do të na prezantoj në festivalin e filmit në Sarajevë në kategorinë kryesore të këtij festivali. Në fakt janë dy filma, është Exil dhe nga Visar Morina dhe Galaktika Andromedës nga Mori Raça, por ne do të flasim për këtë të fundit pasi që Morej ne kemi këtu ndërsa Visari jeton në Gjermani me sadi. Mirëmëngjes Morej dhe mirë se na ke ardhur. Mirëmëngjes, faleminderit shumë për ftesën. Spari urime dhe po më vjen mirë që po vazhdojmë atëfar kontinuitetin e suksesit të Galaktikës Andromedës që nga koha kur e ke marrë çmimin e parë në këtë fillim punës, ende pa fillu gjirimi i filmit. Po, realisht pas përfundimit të gjirimeve, morëm pjesë në San Sebastian Film Festival, festivali kategori sa dhe prej më prestigjozve në botë dhe aty u shpërblyem me çmimin Local in Progress, që përfshiti komplet fazën e postproduksionit dhe kemi folë në intervistën paraprake për këtë sukses. Dhe sot flasim për premierën botërore të filmit, që do t'ipet në një prej festivale më prestigjioze në rajon, Sarajevo Film Festival, ku jemi në kategorinë kryesore dhe konkurojmë për zemrën e Sarajevës për 4 çmime të ndryshme. Pse do të mund ta merrte zemrën e Sarajevës Galaktika Andromedës? Atëherë është një film minimalist i punuar me shumë përkushtim dhe shumë dashuri që trajton një temë shumë njerëzore dhe vjen me një interpretim shumë emocional dhe shumë të ndjerë nga protagonisti i filmit dhe mendoj që ka shumë arsye, mirë po pa tjetër që duhet shikojmë edhe filma tjetë cilët janë konkurencë, e dim që është me të vërtet shumë e vështirë të futesh në konkurencën kryesore pasi që aplikojnë me qindra filma dhe selektohen vetëm 7 filma dhe gjithë ata filma që selektohen në konkurencën kryesore janë filma me vlera shumë dha artistike sepse është një numër shumë i limituar dhe janë filma që kanë pas edhe një rrugtim sukses shumë festivali, kështu që na bën shumë të lumtur fakti që jemi fut në këtë mes. Dhe aq më shumë lumturoheni kur e dini që ky është projekti juaj i parë debutues në metrazhin e gjatë për këtë filmave. Si u ndjehet kur e morët lajmin? Jam ndjehur jashtëzakonisht mirë. Për mua ka qenë sfida më e madhe e karrierës, kalimi prej filmit shkurt në film metrazh të gjatë, për secilin kinast është një sfidë shumë e madhe realizimi i filmit parë, filmi debutant metrazh të gjatë. Jam jashtëzakonisht e lumtur, kam qenë e lumtur gjatë gjithë procesit realizimit të filmit, pasi që është një lumturi e madhe kur vizioni jote lehtësohet. Dhe gjatë gjithë procesit kam qenë shumë e lumtur, pastaj selektimi në San Sebastian ishte një konfirmim i parë dhe shumë i hershëm për cilësinë dhe cilësinë e filmit. Ndërsa lajmi më gëzoi jashtëzakonisht shumë, ne kemi pranuar lajmin shumë herët. Për mua ka qenë diçka jashtëzakonshme, pasi që është filmi debutant dhe të pranohesh në konkurrencën kryesore, ku kishte edhe kinast të dëshmuar që kanë realizuar shumë filma gjatë karrierës së tyre, me të vërtetë është një privilegj edhe një kënaqësi shumë e madhe. Është interesant këto rregullat e festivaleve mos me publiku lajmet pavarësisht konfirmimeve që ja bëjnë për çmime dhe besoj që ty të ka vlu për me qitë jashtë, për me të regu njerëzve që ej, filmi jam i parë në një festival shumë të rëndësishëm si që është këj Sarajevës. Po, realisht, do shta ka dikon rreth 2 muaj që jemi lajmëruar për selektimin dhe ka qenë një vendim shumë i shpejtë i festivalit pasi që e kam pëlqyer shumë filmin gjithë antarët e komitetit selektiv. Dhe normal e kom dua me antarët e ekipës filmet edhe kemi qenë gjithë jashtëzakonisht lumtur dhe jam shumë e lumtur që po ndaj edhe lajmin me publikun tonë. Filmi ka një temë shumë të ndjerë, ka një temë shumë emocionale dhe një interpretim të jashtëzakonshëm të Sunej Raqës. Do doja të pakës të zbulojmë nga tema filmit, ndoshta sigurisht jo fundin e ti, por a çfarë trajton? Po, pa tjetër, faleminderit shumë për këto fjalë të mira. Atëherë, filmi Galaktika Andromedës, për protagonist,
si subjekt ka shpëtimin, i cili është një baba i vetëm rreth të 50-tave, dhe i cili mundohet bëj të pamundur që të jetë kujdestari i vajzës së tij të vetme e zonës, në një shoqëri ku papunësia është shumë e lartë dhe ka shumë të vështirë të gjejë një punë dhe të krijojë kushtet minimale për jetesë bashkë me vajzën e tij dhe hap troket në shumë dyrë të cilat nuk i hapen. Dhe si tillë vendos që të migroj dhe të kërkoj një jetë më të mirë diku tjetër. Një temë që përkon edhe me realitetin Kosovë. Po, pa tjetër, edhe me filma shkurë gjithmonë kam trajtu tema sociale, tema të shoqërisë ku unë jetoj dhe problematika që lanë më shqesojnë edhe si artiste edhe si banore. Dhe mendoj që kemi pasqyru një realitet të shoqërisë tonë dhe ka ardhë me një performancë shumë emocionale që shëtë edhe vetë. Dhe një pjesë ekskluzive të filmit do të prezentojmë tani. Besoj që nuk është paraqet problem për diri sa mund të paraqesim shtu simbolim, shtu që do të lusja regjinë që të shohim trailerin e filmit, pjesë nga filmi Galaktika Andromedës dhe pasaj do të kthejmë edhe të diskutojmë bashkë. More, urime edhe njëherë dhe unë të thashë edhe dje kur e pash trailerin që me zis po pres me pa filmin. Faleminderit shumë. Edhe fotografia, edhe gjirimi, edhe montazha duket jetë punuar mjaft mirë, montazhin e ka punuar më duket vllai juaj. Po, donë. Një produkt kështu familjar, por që po rezulton në sukses. Nuk është prej aty në produkteve familjare që hajde të bëjmë të njohshëm, a? Ndërkohë, thatë që jeni të nominuar në disa kategori në Festivalin e Sarajevës, për cilat qmime, me cilat qmime do të mund të ktheheni nga Sarajeva, unë po du me mendu vesh pozitivisht. Atëherë, gjithë firma që janë në kategorinë kryesore, në main competition, konkurojnë për qmimet aktori më i mirë, aktoria më mirë, filmi më i mirë dhe qmime speciali juristë, dhe me tonë janë gjithë se i 4 qmime, dhe 7 filma që garojnë për këto qmime. Ndërko, e keni pa filmin e visarit, Exilin? Jo, ende. Mirë po, gjatë festivalit Sarajevës do t'jetë edhe një online parallel section dhe do t'kemi mundësi që t'i shohim filmat, besoj që edhe audienca ka mundësi që t'i shiqoj edhe dy filmat. Ndërko që edhe filmi visarit është mjafti sukseshëm, por sigurisht nuk e kena visarin që t'asë ma shumë për Exilin, por sigurisht cili do për juve që t'fitoni për neve gjithmonë është knaci, sepse janë prodhime tonat dhe të subvencionuara nga qendra kinematografike Kosovës, të bashkë subvencionuara. Bashkë subvencionuara, po është një sukses i jashtëzakonshëm, t'i kemi dy filma me dy autor kosovar në konkurencën kryesore të një festivali, si që festivali Sarajevës është një konfirmim shumë i madhë për kinematografin tonë, pasi edhe kërë shikova line-upin programin, gjithë filmat ishin shteteve ndryshme, ishin dy filma nga Kosova që të regojnë për një kualitet të madhë të veprave kinematografike. Është lajmë i gëzuar. Sigurisht, por që të dy filmat flasin për migrimin në farforme, Exili këtë temë ka, por edhe Galaktika Andromedës sërish ka këtë temë. Sa është rëndësishme që të prezentohen temat e Kosovës në festivalet të tila prestigjioze ku garojnë edhe filmat të njohur ndërkombëtar? Po, se cili shtet, se cila kinematografi, se cili shtet trajton temat, problematikat edhe ato që ka shqetëson autorët ati vendi dhe është krijuar një identitet kinematografik dhe është shumë e rëndësishme që të flasim për problemet tona sociale të i trajtojmë në kinematografi dhe të hapim debatet, diskutojmë për këto tema dhe gjithashtu të i përfaqësojmë edhe ndërkombëtarisht. Dhe kjo është një formë shumë e mirë që të hapim diskutime. Ndërkohë do t'jetë festivali Sarajevës online apo do t'ketë edhe prezentime fizike? Po, atëherë, Sarajeva qysh prej fillimit të pandemis ka dalë me një qëndrim që nuk do të anullojnë festivalin, pasi që është festival që ka lindur gjatë kohës luftës, edhe në ato kushte e kanë bajt festivalin, prandaj nuk kanë leju që pandemia ta ndaloj. Mirë po, do të kitë kufizime për musafirët cilët është dashur të vinë nga jashtë, si që ka qenë edhe rasti jonë, dhe mendoj që festivali
me atë sa kam informacion, do të zhvillohet për audiencën lokale, ndërsa prezantimet e artistëve ndërkombëtar do t'i bëjmë online përmes platformave ndryshme me cilat ka punu festivali, kështu që një pjesë do t'jetë fizike dhe një pjesë do t'jetë virtuale. Mirë po mu më zonë fakti që ky festival ka vazhdu traditën, se është kriju në rrethana shumë të vështira, në rrethana lufte, dhe nuk është anullu, mirë po vazhdojnë edhe është një konfirmim për fuqin e filmit. Nga 14 deri më 21 gusht do të mbahet festivali, kur do të jetë ceremonia ndarjes së çmimeve, do të jetë më 21 gusht apo do të bëhet ndarja e çmimeve në ndërkohë gjatë festivalit? Si shkon kjo në Sarajevo? Besoj që ceremonia do të jetë në 20, siç e përmendët ju, mirë po emrat e fituesve zakonisht dihen të paktën 2 ose 3 ditë më herët, kështu që do të kemi lojmi më herët, mirë po lojmi zyrtar do të bëhet në rastin e mbylljes së festivalit. Dhe ne, nëse vini me çmim, ju presim në studio që ta festojmë këtu bashkë. Pa tjetër, me shumë kënaqësi. Ndërkohë, jeni duke punuar diçka tjetër, apo jeni fokusuar e tëra tek Galaktika Andromedës? Po, Galaktika Andromedës është një projekt që ka marrë kohën e vetë dhe ka zgjatë diku një vit e gjysmë, dhe që nga muaj shkurt me filmin është marrë, janë marrë kompanit spanjole, cilët kam punu në procesin e postproduksionit, dhe unë kam pas kohë të mirë me projekte të reja, dhe së fundmi jam në fazën e përfundimit skenarit e filmit dokumentar, Home is where the films are, ose shtëpia është aty ku janë filmat. Kemi pasur disa përgjedhje shumë të rëndësishme në forume prestigjioze të filmit dokumentar, edhe jemi shpërblyer në Go East Film Festival me çmimin për zhvillim, dhe ka qenë çmimi kryesor në një prej forumet e këtij festivali. Pastaj kemi marrë pjesë në Krakow Film Festival të kategorisë A dhe së fundmi jemi përgjedhur në Baltic si documentaries, që është një prej eventeve më të rëndësishme të filmit dokumentar, sa i përket filmave që janë fazën e paraprodhimit. Sigurisht, besoj që tashmë ka hapur konkursin edhe QKK-ja, ku... Po, është do me thonë institucioni vetëm nga ku financohen projektet kinematografike kosovare, mirë po gjithashtu ka edhe mundësi tjera bashkëprodhime me shtetet tjera, dhe një fakt që më bënd të lumtur për filmin Galaktika Andromedës që është bashkëpunimi i parë i Kosovës me Spanjën, është koprodukcioni i parë Kosovë-Spanjë, dhe përveç Spanjës gjithashtu është edhe Italia dhe Maqedonia Veriut që janë sikur bashkë financius, dhe është një projekt që ka përfshi shtete ndryshme dhe kinast shteteve ndryshme dhe është një vlerë e madhe e projektit. Sigurisht, ndërkohë ligji për subvencionime është duke funksionu sepse ka qenë një shpresë shumë e madhe prej artistëve prej këti ligji, kanë pritë shumë që ndoshta edhe bizneset private ti përkrajnë filmet dhe sigurisht kjo t'ua lehtësojë edhe punën. Po, është pritë shumë edhe ka qenë një entuziazëm shumë madhë të krijuesit momenti kur është folë për këtë ligj, pasi që për një kohë gjatë e kanë kërku, mirë po një implementime ende nuk po shohim diçka konkrete që po ndodhë. Pra ndaj për momentin më varemi nga financimet shtetërore dhe forma e këtyre filmbërjes, filmat autoriali janë filmat si zakonisht financohen nga institucione shtetërore, sepse prezantojnë kinematografin e vendit në festivale prestigjioze dhe prandaj... More, ju si një regjisore re tashmë jeni dëshmuar si një regjisore shumë e sukseshme dhe suksesin sigurisht që e sjellë edhe kualiteti që e keni, që e sjellë një cilësia filmave që i prodhoni, por dëndalësha pak tek studentët e rinjë, studentët e fakultetit të arteve, të cilës e fundmi kishin edhe një festival. Si e keni pa filmat që janë prodhu në këtë festival? Besoj që keni qenë e përfshirë. Po, ishte gjatë kohës pushimeve dhe unë atë kohë e shfrytëzova për zhvillimin e dokumentarit dhe isha pjesë e forumeve të ndryshme, mirë po unë jam pjesë e fakultetit të arteve si asistente dhe e përcilli punën e studentëve, dhe jemi jashtëzakonisht kënaqur edhe me filmat që janë përfaqësu në festivalin që është organizu shumë bukur nga studentët, dhe
Ka zëra shumë interesant brenda studentëve dhe se cili është ndryshë nga tjetëri, se cili ne preokupojnë tema ndryshme dhe më pëlqen që zgjedhin tema interesante, sociale për t'i trajtuar në filmat e tyre dhe është me të vërtet një kënaqësi me qenë pjesë. Çka sfidon një regjisor të ri në Kosovë? Cilat janë sfidat me cilat ballafaqohet një regjisor i ri? Sfidat janë çdo kund. Gjithmonë them nuk është e vështirë të prodhohet një film vetëm në Kosovë, është vështirë me qenë kinas çdo kund botë, e sidomos në Kosovë, në rajon ku sfidohemi me probleme shumë të mëdha. Vetëm realizimi një filmi është një proces shumë i gjatë që kërkon shumë përkushtim edhe shumë antar të ekipit. Pastaj financimi është diçka që mungon, është i mangët. Pastaj vjen faza më e rëndësishme që është faza e distribuimit të filmit, ku është sfida më e madhe me cilin ne hasemi si kinas, për arsye që nuk kemi shumë mundësi edhe shumë rjet gjërë të distribuimit të filmave në për festivalje dhe në për kinema që dalon prej vendeve evropiane ku ka kompani mëdha distributive dhe kanë mundësi që filmin të shpërndojnë anë kënd botës, për neve është një prej problemeve më mëdha distribuimi filmit. Pavarësisht këtyre problemeve, besoj që ka qenë dikush që të kanë bështet bëje moreset i mundësh. Po e gjithmonë janë personat ofër që të mbështetin në gjdo proces edhe mbështetja është shumë e rëndësishme për arsye që është një proces shumë i gjatë, i ka ullje ngritjet, momentet edhe dilemat me cilat si regjisor kemi. Pra ndaj është shumë e rëndësi bashkëpunëtorë personat e ofër. Kush ka qenë mbështetësi juaj kryesor, kështu të quaj shpirtëror, për të vazhduar tutje, për mos me u dërzua dhe për me qenë këtu ku je? Po, gjithmonë e them, qysh prej fillimit karierës, babim ka qenë përkrasi më i madhë dhe pa të nuk isha mujtë me realizu asë një prej projekteve. Po njëtën ku është edhe kritiku më i madhë që më ka ndihmu ndoshta edhe më shumë që të zhvilluam edhe të kërkoj sa më shumë nga vetja dhe normal çdo sukses ja atribuoj ati për arsye që ka qenë një përkrasje më ndaj gjatë gjithë rrugëtimit, që është prej fillimit. Sigurisht tashmë ju keni, jeni në një rrugë të duhur në kinematografi, për cilën sukseset tuaja janë të dëshmuara. Unë falenderoj shumë për kohën dhe për këtë intervist ekskluzive, besoj për festivalin e filmit në Sarajevë, ku ju do të prezentoni në kategorinë kryesore atje, dhe sigurisht për më të rejat, ju e dini që keni derën e hapur. Po, faleminderit shumë për juve, keni përcjell gjithë rrugëtimin tim kinematografi, dhe është gjithmonë kënaqësi me qenë këtu me ju. Edhe kur t'i bëjmë një 70 vjet, kena me bëjmë një koleksion të intervistave, dhe më qërësat rrinë akon. Ashtu një retrospektiv gjithë primtarisë. Faleminderit shumë edhe një herë dhe suksese. Faleminderit, çdo të mirë.